Ankesa të tyre edhe çdo gjë rreth organizimit të punës, infermierët të shërbimit spitalor nuk kanë më ku t'i drejtojnë. Të paktën kështu po deklaron Lirie Beqiri, e cila për mbi 16 vjet ishte koordinatore në zyrën e infermierisë. Asaj i shkoi vendimi nga drejtoria e përgjithshme që të largohet nga ky shërbim, nga se kontrata e saj e fundit, një vjeçare, ishte përgjegjëse për infermieri në laboratorin mikrobiologjik dhe koordinim të këtyre profesionistëve në ÇKUK gjatë pandemisë në mungesë të një organogrami të ri. Sistemimin e saj tani në logopedi, ajo e cilëson si degradim profesional. Kjo e fundit ka thënë për televizionin se përfaqësimi i komunitetit më të madhë të shëndetësisë po shuhet. Për sindikatën e infermierëve, ky vendim është diskriminues. Aktualisht, infermierët nuk kanë një adrese ku të drejtohen për problemet apo sfidat me cilat ata ballafaqohen në bazat ditore. Ky fundi thekson se ka informacione se këta tani etutje do të menaxhohen direkt nga drejtoresha pranvera Zeynullahu Raqi. Edhe Oda e infermierëve ka kërkuar anulimin e këtij vendimi. Ndërkohë, ŠSKK mohon shuarjen e kësaj zyre. Menaxhmenti aktual nuk ka shuar asnjë zyrë apo shërbim, por ka trashëguar një zyrë të tillë pa kontrat punë ndër vite. Drejtoria aktuale të apostrofuar në kësaj zyre që përmendet në reagime e ka gjetur pa kontrat punë për shërbimin e infermierisë dhe se nuk bëhet fjalë për shkëputje të kontratës së saj. Nga ky institucion thanë se kjo zyrë nuk është e përfshirë në organogramin e ÇKUK-s dhe ŠSKK-s, anëse i fundit ai 2018-s është fuqizuar nga bordi aktual në 2020-ën.